Kemi sërish së bashku për vjuar tani me një tjetër bisedë. Me mua në studio ndodhet ish deputeti i Partisë Demokratike, zoti Myslym Urrizi. Zoti Urrizi, mirë se erdhët në studion e Radio CNN. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Fillimisht do doja një koment nga ana juaj për sistemin për komisionin e sistemit hetimor, tim se cili vazhdon ende, nuk është se ka, nuk e di nëse keni ndjekur, por gjithsesi nuk është se po ndodh diçka konkrete, nuk ka diskutime me që tjenë për thelbin e këti komisioni, më shumë diskutohet për procedurën. Ministri Balla ka qenë sot për të dëshmuar, është thirrur si dëshmitar, por ai ka kërkuar që dëshmia e tij të jetë me dyert të mbyllura dhe socialistët kanë kërkuar që kjo kërkesë ministrit të hidhet në votim. Nuk është pranuar nga Saljani. Pra, thjesht për ta përmbledhur zoti Urrizi, deri tani ky ka qenë debati. E hedhim, nuk e hedhim në votim, ndërsa ministri ka qenë aty pas derës ku bëhej mbledhja. Personalisht kam qenë kundër. Kujt? Shqitjes si arritjet madhe të kërkesës nga 8 komisione pa. Në 2 komisione. Si që jam kundër, çdo show që tenton të bëhet prej 34 vite në Shqipëri me komisionet i marë. E kam thënë në më herë, Churchilli ka thënë që nëse do që të mos zbulohet kurri gjë nga i komisionet i marë. Aq më shumë që dy komisionet i marë, tim si ka rëndësinë e tij, por këtu nuk di çka ka për Ballën dhe për deputetët socialistë për të raportuar me dyert mbyllura, sa kohë që hakerat iranian e kanë gjerë zbuluar disa herë. Janë sekrete shtetërore, ka thënë Balla, jo thjesht për informacion, prandaj dua që të jetë me dyert mbyllura. Nuk e di se sa sekrete, si ligji për sekrete shtetërore ka i përcaktim të qartë se kush është sekret, kush është tepër sekret, kush është konfidencial dhe i rezervuar. Dhe këtë nuk e përcakton Balla, e përcakton ligji. Mund të fliste me deputetët, pra nuk kishte pse rrinte mas dera, do të ulesh në komision dhe këtë kërkesë për këtë që ju po po thoni, që për mos xhere sekretit, duhet ta kërkonte aty dhe të shpjegonte para komisionit, sepse ata janë në bindje ndime. Do të jenë gjithë me certifikat sigurie. Pra nuk është Balla, cili do ministër më e rëndësishëm se ai deputet që është i pajisur me certifikat sigurie. Pastaj nëse ai ja mbushte mendjen që ka realisht sekrete shtetërore, di çfarë sekreti kemi ne si shtet me thënë drejtë, kur ne i kanë nxjerr pagat, dhënat, tabelat, patentat, numrin e letrave të ftimit, ne i kanë nxjerr iranianët sa rrokat ashqefi. Kështu që po duhet shkonte, nuk e di pse rri mas derës, nga kush ka frikë. Pra duhet shkonte dhe këtë kërkesë që ka bën mas derë, duhet ta bënte në komision. Pastaj komisionet operojnë edhe pse janë të posaçme, operojnë si pas rregullores kuvendit. Duke patur parasysh si kanë operuar komisionet hetimore në Shqipëri, duke patur parasysh dhe objektin që ka kjo komision, zoti Urrizi, besoni se do të nëzirë diçka një produkt? E para të drejtën për të kriruar i komisionet hetimore, ta jep kushtetuta, jo rama dhe dëshira e pazarit të quqi me bardhe, që na ushqit si kur arritin gjatë madhe. E dyta, sa ko që ti menon që jenë luft me mazhërancën, se ka kap drejtësim për fyti, ka dhënë urdhër për të arrestuar Berishën, gjun i herë njavë me shisha Molotov ke bashkia, dhe këte i shkon të Glindita Nikola, ulesh me erionin ke sofra Tiranës, argalisesh me ajengun që bën me parat e taksa për buzëve. Si? Kush është ulur me erionin? E kishë shikë si i keni atjen të foto, i tuf deputet është nga këta që, apo ishë deputet, nga këta që bën luft, apo flasin kundra qeverisë, pra opozit me zigzake si lufta e klasën komunizëm nuk mund bësh. Edhe të komisionet kanë qenë selektiv. Unë kam qenë është ta nërë të parët, ju kam thënë që tek Ministri e Shëndetësis duhet hetut 4 koncesionet. Edhe laboratorit, që është një vjedhje galopante 130 milion euro, kur godinat janë qytetit punëtor, janë qytetit tengjere e qanët që bëjnë analizat e përveta janë qytetit, jemi të para, janë i karathanesit, edhe për dializën që e ka këj spitalit Amerikanë. Turka, kinesë, është e qërë. Pa ti s'mund marrësh vetëm një pjesë të hetimit, dhe të thua që unë të bëjnë nami me këta, aqë më shumë që kjo është qeshi për mu, e mjullur dhe do të shkoj drejt gjyqit me beqa, e nuk besoj që shpëton, jo prej me e, po prej s'pakut.